Unë nuk dua të zgjatem, dua vetëm të them që për ne minoriteti është një ure pazëvendësueshme e lidhjes së pasgjithshme mes dy vendeve tona dhe me shumë mirënjohje dua t'i përshëndes të gjithë ata qytetarë si ju të Republikës Shqipërisë me komsi greke që i kanë dhënë shumë, jo vetëm këtij komuniteti, por i kanë dhënë shumë vendit. Dhe që fal lirisë dhe hapjes kufive pas një periudhe të gjatë izolimi, mund të lëvizin lirisht mes kësaj ane dhe asaj ane të kufirit. Dhe më vjen jashtëzakonisht mirë që përfaqësuesit e këtij komuniteti në sipërmarrjen shqiptare janë nga më të rëndësishmit në ekonominë tonë. Ashtu si kundër, më vjen jashtëzakonisht mirë që nga ky komunitet ka artist, piktor, skulptor, të cilët aktivitetin e tyre e zhvillojnë në Janin, në anën tjetër, por që janë të pandarë nga kjo zonë. Edhe më vjen shumë mirë që në mes tonë kemi dhe djallin vetë, Spiro Dhimën. Ku je, Spiro? Ja, ku është? S'kan lënë gjë pa i thënë, po prapë, si shtot një që atë shfarë nuk të vretë të forconë, kështu që ti më i fort bësh, edhe unë si trathar profesionist të përshëndesë.